Okej. Dalim një tjetër moment. Mbrëmje në ndjeshme ka qenë edhe Eni me rrëfimin e tij, me historinë e tij, i cili preku të gjithë ata që e pan këtë moment. Si e keni parë? Ai rrëfim është shumë i bukur. Po çuna. Sa Andi flet gjithkohës, nuk. Okej. Se i pari pozicionuar, po. Okej. Rrëfimi është shumë i bukur. Ishte i ndjer. Dhe unë kam përshtypjen që preku të gjithë shqiptarët ku do që ndodhen, të gjithë kanë qarë dhe të gjithë janë prekur dhe ka treguar një histori që është realitet. Okej, po eliminuan. Doja shumë të kishte ndodhur. Po votuan për ta mbajtur. Urdhra? U eliminuan, nuk e votuan për ta mbajtur. Po tani ai ndodhen në pjesën e katërt të emisionit, televotimi ishte mbyllur e nuk pati shans ta thosë. Po figura e tij po flas. Figura e Eni doli një figurë shumë pozitive, që jam shumë i sigurt që sot që ka dalë ka marrë suport në të gjithëve, ka marrë pafund mbështetje, pafund komente pozitive dhe në fund fare mua më vjen dhe me thënë, me erdi kishë nuk diskutua pak më përpare, sepse me ndoj që mund të shpëton dhe të pak të një të levotime. Nëse qëndrojmë kësa e logike, po ta kishte rëfyër vetë me banorët, atë pjesë historie. E ka rëfyër me Tejan. E ka rëfyër? Jo, e ka të reguar Teja. Pra historinë, të gjithë historinë? Po e ka të reguar, po Teja është person që nuk është në një gjutë përdiqë, me themi është person pa gjak, pra është person shumë i ftot në këto historira. Aji ka zjedur personin e gabuar për t'ju hapur, se në qëmë se dhe i hape një personi tjetër, ose disa të tjerve, ose disa personave tjerë. Po da këshin par me sy tjetër, do ishte pak më në qëndër të vëmëndis? Do ishte tjetër situatë dhe ndoshta unë mendoj mund t'a kishim akoma brënda në shpi, se si kunder shumisës banorëve i përfajson anën tjetër të medaljes atyre banorëve. Të ishte e djali simpatika, e djali sjellë, që mi komunikua, që mi qytetruar. Nuk ja dhanë mundësin Enit për të shpërfaqur, për të bërë pjese asaj shpije, apo nuk e gjeti veta i mundësin, se ka disa gjykime. Unë mendoj që aji nuk e ka gjetur vete në shpi, se momenti që aji ka hyrë brenda shpi, ka qenë momenti për plasjeve, që aji qenë darja e grupeve e Oltës edhe Luisit. Ishte në kone gabuar. Edhe mundësia gjetë fund fare. Nëse e futur në një lojë dhe e futur për të shkuar gjatë, mundësia gjetë. E gjetë me Tejan. Aty ka një sër dinamika. Edhe me Tejan, po të ta kishtë e gjerë, mundë të kishtë e reaguar pak tez. Përse ne harrojmë do njerë që jo të gjithë njerëzit janë njësoj. Ka njerës të cilët janë të qetë, ka njerës të cilët janë të mbyllur, që kërkojnë më shumë që t'ja frosh. Nuk janë të gjithë ekstroverte dhe që bërtasin edhe ullasin.